Inshallah vlezër motra nderuara me mend kok, me zemër të pastër, me burim shpirtëror të sinqertë dhe të mirë, me besuge i madh i Zot dhe me shtu veprat e mira. Ky është shpëtimi. Tjerat pastaj mos harroj gjë. Qofse i madhi Zot sakton dhe thot, o Xhebrail, unë e du filanin, a i dish dhe thot me i thonë unë e du filanin, që do e begatoj në gjitha anët, në këtë botë dhe në botën tjetër. Mos kujtoj që me dash Zoti, jo vetëm kështu virtualisht, me dash Zoti do të vinë gjitha rrisje, gjithë mirësit, gjithë lumëturia, gjithë begatia, çdo gjë e mirë është me ty. Që të me dash Zoti, a dish dhe thot, që të të vijë engjëlli me ta marrë shpirti me respekt. Me dash i madhi Zot, ose ndusi supremi universit, me dash Zoti do të thot që në jetën e varrit ti jesh në kopës prej kopshëve të xhenetit. Me dash i madhi Zot do të thot që dalësh përpara ditë ditë gjykimit, respektojnë engjëjt në rjesht. Të do i madhi Zot do të thot që kur të ringjallësh ditë gjykimit hapen portat e xhenetit, hysh në xhenet. Do të thot që do i Zoti është që ti të falësh namaz, ti të agjërosh, ti të japësh zekat, ti të shkosh në haxh. Të doj Zoti do të shikoj që ti i don prindrit, i respekton, ti ndërtoj familjes ndosh, ti sillesh mirë me musliman, me muslimane, ti e ke fjalën e butë, ti e ke fjalën e ëmbël, ti e ke fytyrën e buzëqeshur. Kur ti bësh gjitha këto në kompleks i madh i Zot, hedh një dashuri të madhe hyjnore, begatohesh dhe ndriçohesh ti nga të gjitha anët, i qofshim fal Allahut më shumë. E kulumatës të mirunu, astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin.